Put your loving hand out, baby, 'cause I'm begging. I'm begging, begging you, put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you, put your loving hands out, darling. Riding high, when I was king, I played it hard and fast 'cause I had everything. A broken man I used to be, but now I feel like you were over me. Now anytime I need you, let me go. Yeah, anytime I leave you, let me know. Anytime I leave you, let me grow. But I plant and seed and let me grow. But I'm on my knees 'cause I'm begging. I don't wanna lose you. Hey, yeah, ra-ta-ta-ta. I'm begging, begging you, put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you, put your loving hands out, darling. I need you to understand, tried so hard to be your man, the kind of man you want at the end. Only then can I begin to live again. An empty shell I used to be, a shadow was hanging right over me. I played it cool, and now I know that I have to live with this, and I'm a fool. Now anytime I need you, let me go. Yeah, anytime I leave you, let me know. Anytime I leave you, let me grow. But I plan and seed and let me know. But I'm on my knees. Hey, yeah, ra-ta-ta-ta. I'm begging, begging you, put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you, put your loving hands out, darling. Bravo, Joni, solo pak adrenalin, studio kishim pak nevojn, pak për adrenalin. Kërë nisi, Flora, begim, unë e përktheva ma qëtë njështë begam edhe pra, si kur po ikëm. Në pak kishim pak nevojn për adrenalin. Dhe Joni. Atër, u rikëthujem në fakt pak më parë në studio dhe tani është koha për të vjuar bisedën me një artiste përmenda pak merët që është tashmë shumë e njohur, e dëshmuar në vendin tonë dhe sot do të paralemrojmë ekspozitën e saj të nëndë personale, ndërka që mua në fakt kur po kërkoj atë të dija pak më tepër se cila ekspozitë radha zi, më doli mua ekspozita e parë personale dhe ka qenë intervista ime në fakt me të u tëndë, e pashtë është sa ku ka kaluar në fakt, nuk e di shumë vite. Është në vitin 2011, po. Edhe para asaj. Edhe para asaj mos ka qenë, sigurisht, po. Do të thënë ka kaluar shumë vite. Kënaqësi të kem sërish në fakt të Teuta pas një kohë kaq të gjatë dhe jam shumë e lumtur për gjitha arritjet tua, të cilat janë në një numër shumë të madh. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Për arritjet e kisha fjalën që janë në një numër të madh. Faleminderit për ftesën, më mbroma të gjithë teleshikuesve të televizionit Nisteni. Si zakonisht, nuk mundemi të bëjmë asnjë manifestim pa të informuar ose pa na dhënë tim brapa neve. Faleminderit. Fakt e bëj gjithmonë me shumë kënaqësi. Faleminderit, besoj në Axhe dhe shkënaqësia edhe e jona. Gjithashtu. Sot do të flasim për ekspozitën tënde të nëntë që do të mbahet nesër në Malla Stanica. Është një ekspozitë që quhet Loja pa kufije, po? Pa. Do të flasim fillimisht për temën sepse e di që zakonisht në ekspozita të Uta është një perfeksioniste që punon një kohë shumë të gjatë para se në fakt të lanson një ekspozit. Këtë gjë e kam mësuar nga bashkëshorti, nga Tafa, i tregon që është një person shumë perfekcionist dhe shumë kërkues nga vetja. Loja pa kufi, pse fillimisht kjo temë dhe të flasim pak për komplet procedurën? Le mua si mashkull t'ja qaj hallin Tafës të më Tafa i mirë. Mund ta paramendoj sa rëmuj bëhet në fakt në shtëpinë e Tafës. Sidomos kjo ekspozit ishte shumë më e vështirë se sa tjera. Të gjitha problematikat e përgatitjeve të Utës si bien mbi shtëpinë Tafës. Të gjitha, po, është i vetmi njeri që më rinë mbrapa, 24 orë, edhe jam shumë mirë njohëse në ndihmën e ati që është, dhe më thënë, i pak kufizuar, koncentrojt vetëm në punën time, kur kam nevoj unë e në më tepër në këto pregatitjet e ekspozitave. Sidomos kjo ekspozit ishte, është një ekspozit pak
ma e vështirë të thonë, për shkak se është me një përgjegjësi të madhe, të grafikave ku ashtu si ka thënë Tafa, që unë edhe momentin e fundit di të eksperimentoj në diçka tjetër, edhe dalin çdo herë ato vështirësit në momentin e fundit. Kjo ekspozit e fundit, do më thënë, është me grafika, për shkak se me grafika nuk jam paraqitur disa vite, do më thënë, në bas ekspozitës time të partë. Dhe Harova ka përmend që në fillim që dyrt, Teuta është grafiste diplomuar grafiste, në artet, në fakultetin e arteve në Shkup, apo jo? Në Shkup, po. Momentalisht jam para masterit në Prishtinë, edhe shpresoj që shumë shpejt dhe ta fitoj me dhe titull. Pse vendose të uta, mendon se ishte momenti i duhur që kësaj radhe të vish me grafika? Momenti i duhur, do më thënë, kjo pje periuda e gjatë e pandemis, kishte ato momentet e veta të mira edhe të këqia. Pandemia, faktikisht, më bori të flasë me vetë vetën, të hullumtoj si e kishim atë konë e mjaftushme në shpi për të pastruar, për të reguluar gjitha gjëra, për të debatuar. Gjeta, do më thënë, i gjeta krita të materialet e fakultetit që kam punuar. Filova me dru, të hullumtoj me dru, të bëj gdhendje në dru, do më thënë, t'i kthejmë grafikës dal nga dal, t'i bëj fotografia, të bëj tavolina, dhe mandej, në gjitha të vështërsi, vendosa thash dhe ta regjistruje dhe post diplomiket në Prishtinë, një eksperiencë e re, ku i falenderojmë profesor Hajrushit, i cili ishte ai iniciator i madh që Teuta, hajde se shumë veta kanë, po, kanë magjistruar të anrit fëmit, hajde. Atje vazhdova, do më thënë u regjistrova edhe ju ktheva grafikës. Edhe ke bërë shumë mirë në pak. Do ta shohim kësaj radhe, ishte një Teut ndryshe nga ekspozitat para prake. Një Teut ndryshe nga ekspozitat e ma përparme, ku grafika është një degë arti që është më e vështirë se punohet me thartina, punohet në cink, në linoleum, kemi shtypin e lartë të thellë që punohen me valjak, me ngjyra shumë më të vështira. Prandaj pas ka pasur më tepër rëmuj. Po, kishte kësaj radhe më tepër rëmuj, të cilin në këtë bisedë dua ta falenderoj shumë edhe kolegun nga Gostivari, profesorin Burhan Ahmeti, i cili pa, dhe më thënë, pa asë një rezervë ose pa pikë problemi, ma liroj atelien dhe më kanë ndihmuar shumë për ta kry gjithë këtë ekspozitor në afat rekord. Shumë bukur. Emrin se përmenda unë, Flora, prapë e përmenda unë. Gostivari, nuk ka një qëta që nuk përmendet Gostivari, kam filluar të debatoj qdo emision me valoni. Unë nuk e përmenda. Është, në Shqipëri thonë, rasia është në mbreti botës, edhe ti ma dhe rasisht të shiko sa kombinohet me mua. Kombinohet, po. Verdë, zi, bardhë, një qëta. Është përdesha të pyes të uta është rreth ekspozitës, sa ko të është dashur për të përgatitur të ekspozitë? E ta ko rekord, dhe bashkë me interesuar, kjo ko rekord qëfar në nëngupton? Kjo ko rekord qëfar në nëngupton? Ka ngjelur Tafa Babuk? Ja, Tafa ka mbetu pak si gjatë ko, po dhe përmisem në ditë të rekord mërisht, ditëra vjetë. Dhe më thënë, puna edhe cikli, loja pa kufi, u është koncepti, do më thënë, është njësër shumë a herët, ka një vitë, do më thënë, në pregatitje, jo në skica, jo në teknikë, jo kjo, jo aja, do më thënë, jemi marrë të që një vitë me këtë punë, ko rekordi ishte e shtypjes të grafikave edhe të gdhendjeve në plakat e drurit. Do më thënë, këto tre muajt e fundit të thomë, ka qënë këshu ko rekord, a shtypja ka shkuar për një javë ditë. Që në grafikë është fenomen. Duke që e kërruar punën e din, nga e kuptova si femra, s'po ta them, gathon që i ke pesh, sepse jam shumë e sigur që diri pak kohë, para pak kohë është kanë qenë komplet me materiale. Diri dje ka qenë, të gjelën të ova. Tjetër, edhe në fëmijët në doktorë në arsitare, tha keni
ekspozit, tash po, ta dukesh pe duar, me thash faleminderit. I dalojm ne këto xherare febrat. Duar si moleraj. Po. Okej, okay, më qenë se po flasim për teknika pak më të komplikuara, teknika më kërkuese, themi, po e shoh këtu teknikë e kombinuar. Te u ta për gjithë ata të cilët ndoshta nuk e kuptojmë shumë mirë artin dhe nuk e dim në fakt se si punohet konkretisht grafikat. Çfarë nuk kupton teknikë e kombinuar, me çfarë materiale janë punuar gjitha këto grafika, të përmendë shtypjen, gjëra të tjera, na i sharrosh ti kuptojmë. Pak më mirë. Teknikë kombinuar, dhe më thënë teknikë kombinuar ka shtypi lartë, shtypi i thellë. Kemi, dhe më thënë këtu momentalisht në këtë që ju e shifni, dhe më thënë natë grafik. Êshtë loja 3, titullot. Po, loja 3, dhe më thënë mund ta fokusoj të gjithë ciklin e kam caktu, e kam nda me emrën, prej nga 1 deri, dhe më thënë loja 1 deri në lojën 15. Është e punuar me aquatint dhe shtypi lartë. Okay. Dhe më thëmë para që ka kënë dy teknika të kombinuara. Ka bakër shkrim në teknik të kombinuar, ka gjilpër të thatë, ka sito. Sito qëfar është në të? Êshtë sito ajo që bërë mjellin ose? Po, është ajo sito. E qëlloj. E qëlloj, valoj. Sa i ditur djemë të momente. Janë teknika. Janë shumë i ditur, jashtë zakonisht i ditur. Janë teknika shumë komplekse se sa piktura, po? Shumë ma ndrysh janë se sa piktura. Me të vërtet është kënaqësi. Dhe më thënë, grafika, base është në letër, shtypet në letër edhe vëndohet në ramë. Ne jemi mësuar, dhe më thënë, shumisa e njerëzve janë mësuar që ta shofin artin në piktura të mëdhaja ata. Po grafika ka një vlerë tjetër që nuk mundet të bëhet në përditshmëri. Dhe më thënë, dojnë shumë kushte të mëdhaja që të mundet të punohet. Më thënë, shtypet edhe punohet edhe vizatohet drejt në plakët të cinkut ose të bakrit, që të mundet të dalë mandej të transferohet në letër. E qartë. Tuta. Syri i piktorëve gjithmonë sheh diçka tjetër nga syri i njerëzve zakonshëm si puna ime dhe Florës ndoshta. Çfarë po sheh syri yt për këtë moment? Tu te kjo që po shikoj, tani do më tregosh ti pastaj çfarë shikon dhe çfarë ke dashur para qesh, po kjo më ngjan si veshkë. Nuk e di kamera nëse mund ta fokusoj. Kamera po fokuson mua, ju lutem valonin. Do të thënë këtu më duket si veshkë, këto guralecat e vegjël si sigur, ku diun. Edhe ndoshta gur në veshka, apo s'ka të bëj me ndonjë problem me veshkat. Shumë më pëlqen ideja jote, edhe shumë e bukur, analiza e bukur. Çfarë është kjo? Ajo është pjesë e orës, ku ajo fasha e verdhë është ajo maska që na ndaloj lojat. Ah, okej. Lojat në pandemi. Po e kupton, Valon, se unë në fakt nga këtu larkë po e kuptoj. Po e shoh në fakt atë që ka dashur të shpreh. Momentalisht nuk e shikoj se po e kthej për publikun, po. Shif e mirë. Ajo pjesa e fashës në fakt është maska. Na tani është. Që ka ndaluar tuta shumë gjëra. Ka ndaluar shumë gjëra, ka, domethënë, po në basë edhe nga ka afruar në shtëpi, një ngrohësi tjetër, një regula tjera. Do më thënë, ta shtë ma duhet ta shumim në anën pozitive se maska në u bërë, diqka e përdiqme, po, rutin. Si për pare që kombinonim këpucët me rypin apo me qantën, ta një duhet edhe maska të jetë pjesë e jetës. Nga jo që e kuptuva... Sem drejtën të uta, e kam një maskë që vitin e kaluar pandemi, vetëm kur e heqë tu nga gjepin brapa, fap, ajo është bërë kështë gjithë. Pina. Së më vishaka. Nga jo që e kuptuva të uta këtë periud pandemie, duket sikur ke eksploruar me artin tënë dhe ke arritur që të njohësh dhe të themi edhe gjëra shumë të panjohur e mbrenda të utës dhe artit që ti ke punuar kjo vjen, si rezultat besoj edhe që ke vendosur që kësaj radhe të vish me një ekspozit personale të grafikave, drejtim në të cilin edhe je diplomuar. Qëfar tjetër ke zbuluar nga karakteri ytë këtë periud pandemie, si artiste, si nën, si bashkëshorte? Si vajzë, si një ishmis, shumë gjëra tjera. Shumë gjëra tjera. Valon, ka qenë ishmis të uta. Ma kujtove tani që ishtë ishmis, sepse një ndërpyetje që ja kam bërë tafës, sa vështire ka pasur që t'i fitoj zemrën të unë, dës ka qenë. Po, nuk do flasim për të pjesë, letë. Mund vetëm refrenin. Dashur shikues, tani.